Ja, ai, a duke mirë unë, se mos kam ngecë. Se më duket sikur s'ka internet. Ku e more ti, ja bëtë që tu ti. O majmun, ma u shmun. Se më thoj. O njerëz, do të tregoj një histori me shtëpi. Po veç shpërndani pak live-in edhe do të tregoj një histori, një story time të fuqishëm. Që ka ndodhur, që ka ndodhur. Edhe do jepi mendimin, a është kush e ka drejt, unë apo ato? Vaj qipse, tregoj se po presin. Jo, zemër, s'të tregoj tash po s'vajti live-i një vetë. Qa, qa thonë, në terezi, jo. O ju, jo, shpirt, qysh more? Ku ku more, më janë bo vetat me heq me shpi, më kanë dalë lesh të poshtë. Si janë bo marrë, au, qërro syrin dhe varat. Sa bjen kos. Mirë, tash do të tregoj një histori. Më shpi kishte marrë shoqja ime, kishte marrë Airbnb dje. Kishte marrë Airbnb dje, e kupto. Tash do jepni mendimin tuaj më shtëpi, për të drejtën zemër. Kishte marrë Airbnb. Po kjo, si ishte kjo Airbnb-ja? Ishte kështu e për, jo, jo, ishte kështu e përbashkët atë çat që ishte. Mhm. Ha? Okej, kishte marrë një Airbnb dhe ishte e përbashkët. Okej. Edhe tani ishte e përbashkët, ishte ndarë me ca të huja, ha? Me ca të huj që vishin aty një mbyll zemra futeshim hale më shumë. Edhe okej o zemra. Mëngjes që ishin ato pronarët? Ha? Mëngjes o zemra ne ishim aty akoma te dhoma, ishim tu fjet, e kupton? Ishim tu fjet te dhoma aty neve erdhi pronari, mamin e vet, motrën, ku di unë ça e kishte, u futën te dhoma o zemra. Po bënim Po bënim, ishim tu fjetë gjumë neve, o zemër, më gjithë, edhe ky pronari tash u fut te dhoma, as nuk trokiti as i gjë, se unë isha kështu sy të hap, qysh të hap, më rëp shtëpi e pa ky, edhe u fut dhe i herë dhe trokiti pastaj, o zemër, a është normale kjo si gjë? A është normale si gjë, o plak? Po jo, o plak, nuk është unë zura ma të më që ishte ka për lëshkofe unë. Për zot, jo. Ta qis namin live tashën, oj, uf. Jo, ke drejt. Kush është normale, o Richard? Do na nisësh të nej lek se s'ke. Jam e i shoqë, o Richard. Na nis të i lek. Nuk është normale, për zotin, u fut, a kupto? Nuk e di a janë normale. Jo, po sa veta keni marrë ju në Airbnb ja bonin, jo po leshi. O zemra, tashi, kur merr Airbnb o zemra, nuk ka lidhje sa veta merr. Boll rrejte. Me rëf shpije. A ka lidhje o plak? E se i, u zura me ata i thash unë, or ti a, a je me qëra i thash. Kur e jep me qëra o zemra i thash unë, s'ke pse bo këtë gjona. Ne ishim tu fjetë gjumë, ai u fut pa trokit. Me rëf shpije kur e pash të m'ik menja o plak. Për gjithë fshatin do marrësh, po jo më zemra se kur merr Airbnb do mblidhesh me roba, kupto. Po nuk janë normale këto. Nuk është, u fut ne ishim në dhomë tu fjet atje, u fut ai pronari, pastaj, u fut mu në dhomë, në dhomë, o zemra, kupton? Për zotin e madh. U fut në dhomë ai, edhe pa që isha kështu gjysë për gjasë kështu unë, doli edhe herë e trokiti derën se u fut pastaj. Është në, është e tmerrshme. Edhe pastaj bonte nuk lihet Shpia në këtë gjendje, ke por ça thami? Portolloku. Nuk lihet shpia këtë gjendje, nuk pi cigare, nuk merren shumë veta në Airbnb, tha, kupto. O zemra, ke protokollin, ku dim ça leshin, tha ai, tha shkoj ke protokollin. A kupto, tu kërku në protokollin pa leka pas në frymë bythës. Se kështu nëpër ve nuk ishte që lexoj rregullat, a kupto. Ai thoshte ke atë letrën këtu. Sa harrova ça mutin quhet. Ku i ke i thash unë? Ku e ke i thash unë ishte tu nejtë si mut. Ma mbyth e kishte, ma se e ka pas mbyth se tu kërku unë ati s'kishte rregull, ato kuptoj zemër. Jo, se normale këto. Për zotin, i bëj thirrje, i bëj thirrje këtyre Airbnb-ve që mutin janë. O zemra, okej, a është normale që ti je me Airbnb-n? Pagu leku zemra. A kupto? Ai thoshte jo po nuk lejohet pish duhani, jo po kështu. A është Airbnb o vllai? Ç'i duhet ti ajo i lek po i merr. Më jep shpirt, ne kam seriozisht të zemër për zotin. Jo, unë i bëj thirrje Edi Ramës. Më rësh. Jo, seriozisht i ngranova. E kisha shkuar, ishte ajo e mamit. E bëtë kështu. I thash asaj i moj. Ai thash unë sa t'hapi qik live, sa t'tregoj unë, thash. Po se i vetëm, nuk ka. Sa do hapi qik live, thash. Më rëp shpisë është normale, di se e butë. E butë të quni, ma boll, ma. O ma. Mami, është këta mami kosi. Me rëp shpije, zemra. E ke bu, ke fmi. Kam një, së shpejti dhe e boj një.